Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Pra ndalohet një tjetër rast i dhunës së vazhdueshme në familje. Policia ka arrestuar këtë dështu një 50 vjeçar në Tiranë i cili ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes dhe fëmijëve dhe i kanoste ata me jetë. Pas marrjes së njoftimit se në Shkoz, 50 vjeçari Agim Biraçi po kanoste me thik bashkëshorten e tij se do ta vriste. Menjëherë efektivët e komisariatit nr. 1 kanë organizuar punën për parandalimin e ngjarjes së mundshme kriminale, dokumentimin e plot ligjor të rastin dhe vënjen e autorit të dyshuar përpara përgjegjësisë penale. Sipas policisë, 50 vjeçari vazhdimisht ishte agresiv në familje dhe kërcënonte bashkëshorten dhe fëmijët se nëse do të njoftonin policinë do t'i vriste. Ndërsa një ditë më parë u vu në pranga një 35 vjeçar në Tiranë i cili mbante të izoluar në banesë nën dhunë psikologjike, gruan, nënën dhe dy fëmijët e tij. Ai kishte instaluar kamera në të gjitha mjediset e shtëpisë dhe monitoronte familjen e tij edhe kur ishte jashtë saj. Dyshohet se kjo të ketë ndodhur për motive xhelozie. 35 vjeçari ushtronte dhunë në mënyrë të vazhdueshme ndaj bashkëshortes së tij që ishte përgatitur të vetvritej. Brumin e së hindës një 35 vjeçar, i cili dyshohet se dhunonte sistematikisht bashkëshorten e tij dhe mbante të izoluar bashkë me nënën dhe dy fëmijët e mitur. Kjo është banesa ku 35 vjeçari jetë në zhabolli, mbante të izoluar nënën, dy fëmijët dhe bashkëshorten e tij. Brenda apartamentit ai kishte instaluar kamera sigurie në të gjitha dhomat, madje edhe në tualet. Në derën e jashtme, në dritaret e banesës dhe në të gjitha dhomat të apartamentit 35 vjeçari jetë në zhabolli, kishte montuar kamera sigurie, të cilat i monitoronte në celularin e tij sa herë që dilte nga banesa. abcnews mëson se situata e terrorit tek familjarët e tij kishte filluar prej disa muajsh, duke qenë se nuk i linte të dilnin nga banesa. Bashkëshortja dhe nëna e 35 vjeçarit nuk kanë mundur që të bëjnë denoncim në polici për dhunën dhe izolimin që u bën të jetë në zhabolli. Gjatë kontrolleve në banesë, është gjetur edhe një pajisje zhurmuese për bllokimin e valve të celularit, duke izoluar tërësisht nga bota e jashtme familjen e tij. Pas marrjes së informacioneve, efektivët e komisariatit nr. 1 në Tiranë kanë shkuar në banesën e 35 vjeçarit, por dera nuk hapej pasi i kishte marrë çelësat. Është dashur arrestimi i jetnor zhabollit, ku më pas policia ka mundur që të hap derën. Me profesion ekonomist, zhabolli ka thënë para hetuesve se e ka bërë nga xhelozia dhe se donte t'i mbante nën kontroll familjarët e tij, të cilët i kishte izoluar. Në banesë policia ka gjetur edhe dy letra lamtumire që bashkëshortja të arrestuarit u kishte shkruar familjarëve të saj. Ajo u kërkonte falje, duke thënë se situata e krijuar nga 35 vjeçari do e shtynte atë detkryerjes së vetvrasjes. Vetëm falëndërhyrjes së policisë është bërë mundur shpëtimi i saj dhe fëmijëve. Pas ditën e kësaj të premteje, bashkëshortja e dhunuar u kthye në banesë, ku brenda saj ishte vjera dhe dy fëmijët, por këta të fundit, për shkak të terrorit të përjetuar, nuk e kanë hapur derën e apartamentit. Ilir Meta sulmon ish kreun e SPAK Arben Kraja duke quajtur atë një zar të ish krye prokurorit Arben Rakipi. Meta tha se ka qenë gjithmonë nën hetim. Ai u referua kohës kur Rakipi e hetonte për dosjen e kesh. E për këtë ish krye prokurori u shkarkua nga detyra në vitin 2002 me votat e Metës, kryeministër dhe Berishës në opozitë. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka sulmuar prokurorin e SPAK Arben Kraja. Ky i fundit ka në hetim dosjen për çezdia, ndërsa Ilir Meta i quan atë zar të ish prokurorit të përgjithshëm Arben Rakipi. Kam qenë gjithë jetën në hetim, e dim që gjithashtu prokuror jo që flirtoj me politikën, po që janë prodhimi me i drejt për drejt i saj, kanë marrë angazhime personale për të marrë me Ilir Metën, për arsyet që ata e din shumë mirë dhe unë i di akoma më mirë. Nuk ka asë një zarë të Arben Rakipit, i cili për të legjitimuar kapjen e reformës në drejtësi nga Edi Rama për mes shkatërimit të gjithë proceseve kushtetuese, të godasi Ilir Metën. Por
ku e ka zëna fillën përmendja ish prokurorit Arben Rakipi nga Ilir Meta. Si që tha vet Meta në këto konferenca, i ka qenë në hetime edhe më parë nga vet Arben Rakipi ish krye prokuror. Ky fundit e ka hetuar Metën për keshin dhe si pas të dhënave të atyre viteve. Njëri u tip më i afërt, Dritan Prifti, drejtori kesh, ka qenë në prag arrestimi. Si rezultat, Meta në vitet 2002, atëhere kryeministër lidhi marrëveshje me Sali Berishën në opozit dhe shkarkuan Rakipin në parlament. Lulzim Basha është kthyer entuziast nga Këshilli i Evropës. Pasi mbaroi punë me Rusinë, të premten pasdite u zotua të mbaronte punë edhe me qeverinë. Me qëndrimin e një lideri që i ka fituar të gjitha zgjedhjet me Berishën në burg shtëpie, gjithsesi Lulzim Basha shpreson të mund të diramën jo me zgjedhje, por me spak. Basha nuk ursheu dhe insinuata ndaj gazetarëve dhe si gjithmonë doli, foli çfarë deshi dhe nuk ju përgjigj asnjë pyetje. Me tempin arrogante një personi që i ka fituar zgjedhjet dhe jo si një humbos i rregull, Lulzim Basha u shfaq sfidues para gazetarëve duke u shmangur përgjigjeve dhe lëshuar insinuata ndaj njerëzve të medias. Këmbgulje sa abcnews për të marrë një përgjigje të thjeshtë, nëse ai ishte konsultuar me aleatët për buxhetin 50 milion euro që i kërkon qeveristja jap Kosovës për armatime ushtarake, ai refuzoi të përgjigjet dy herë. E kemi konsultuar këta amendamente dhe me aleatët në kontar të vendit ton për të dhënë Kosovës për të mshuar bugjetin dhe për të dhënë Kosovës 50 milion euro dinë në shtarabje. Ky është qëndrimi i Partisë Demokratike, është qëndrimi im, e kam bërë transparent arsyet për këtë qëndrim, pa diskutim që Partia Demokratike është në komunikim të vazhdushëm me aleatët të saj, por sa i takon këti amendamenti, baza dhe argumentet janë të qarta, janë publikuara edhe në komunikimin që Partia Demokratike bëri kur amendamenti u depozitua në Kuvendin e Shqipërisë. Pra, për të mos pasur një keq kuptim tjetër, e keni apo nuk e keni konsultuar? Pra, që mos keni asnjë keq kuptim, pyesni Partinë Socialiste çfarë do bëjmë me amendamentin e propozuar për 50 milion euro ndihmë ushtarake Republikës Kosovës. Basha gjithashtu vazhdoi të ngul këmbë se qeveria po përpiqet të kontrollojë spak. Javën e kaluar, ndava me ju një informacion dhe po kështu publikisht kërkova të përgënjështrohem nëse informacioni ishte i pasakt. Përgjigja ka lënë vend, apo më mirë themi ka shtuar dyshimet në vend që ti paksoj ato. Qeveria ka refuzuar të hedhë poshtë pa ekuivoke këtë informacion. E ka fshehur, e ka sheqerosur, jo do bëjmë komision për institucionet e pavarura, jo po do shojmë punë në kuvendit, por nuk kemi një refuzim të prerë. Në fakt, për gënjështrimi ka ardhur, të mërkurën në abcnews, Ministri Drejtësisë Ulsi Manja e hodhi poshtë këtë si absurditet dhe e cilësoj si një nga faktet që vërtetojnë sa jo serios është kreu i PD-s. Unë nuk e marrë seriosisht. Jo vetëm Lulzim Bashën, por të gjitha zorat si Lulzim Basha. Zoti Basha me siguri nuk e ka ndjekur intervistën se ka qenë duke u marrë me Rusinë, jo për shkak të Rusisë, por për hallin e vetë. Ai është përzgjedhur nga si reporter nga Parlamenti Evropian dhe kjo vërteton edhe një herë që veç deklaratës dhe materialeve që dolën nga gjyqi Megonigalit andej, vërteton edhe një herë që zoti Basha nuk ka patur asnjë lloj lidhje me atë sulm mediatik. Dhe në fund, zoti Basha pati dhe një mallkim, ku nuk e fshehu dot buzëqeshjen e tij emblematike. Ju ashtoft zoti panikun. Kush ka panik nga hetimet e spakut, ja ashtoft zoti panikun, ja ashtoft zoti ankthin i lënd pa gjumë. Pra me pak fjalë, optimizmi është rikthyer te kryetari rikthyer, tani që Berisha është në burg dhe Ilir Meta në hetim, dhe për ball ka vetëm Edi Ramën, a i shpreson ta mund, sigurisht, jo me zgjedhje, por me ndihmën e spak. Deputetet e Berishës blokuan sërish mbledhjen fizike të Komisionit të Reformës Zgjedhore, por përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike u mblodhën online dhe Komisioni miratoi kalendarin e punës për ta mbyllur reformën në fund të marsit. Alibeja i kërkoi Nikollës që të garantojë mbledhjet fizike, ndërsa Gjiknuri i mbylli derën Lulzim Bashës, i cili kërkon ndryshimin e sistemit zgjedhor. Për një nga
Do të ndjekim kryetarin e PDU-s Shpëtimi Drizi në 33 vjetorin në Shoqërisë Patriotike Çamëria. Me breza shqiptare Çamërin, do trupin e kanë në Çamëri, në Shqipëri. Kan kaluar shumë vite. Dhe kokën e kanë në Çamëri. Kam shumë dikush do thotë arsye gjëra drejtësira, kanë kaluar shumë vite. Por shumë do të prefigura mundësira që para disa ditësh të kundërt e pyetën në Kosovë do të perifrazoj një burr ku më para 15 janar të vitit 1999 për masakruan barbarisht ku më 15 janar të vitit 1999 e kur i than këtij masakruan barbarisht motshëm 45 shqiptarët kanë kaluar 25 vjet. E kur i than ti se si ndihesh? Plakut motshëm. Ai u përgjigj, masakra nuk plaket nga kjo masakrë. E pra, se si ndihesh? Genocidi nuk harrohet. Ai u përgjigj, e ta harrojnë ata që mendojnë që ne do të harrojmë edhe ne do të lodhim. Genocidi nuk harrohet. E ta harrojnë ata që mendojnë që ne do të harrojmë. Përkutimi i genocidit mbi shqiptarët e Çamërisë është hapësira e betejës sonë kundër harresës. Përkutimi i genocidit mbi shqiptarët e Çamërisë është hapësira e betejës sonë kundër harresës, sepse duhet i kujtojmë gjithve që tragjedi të tilla njerëzore të mos përsëriten më. Kujtesa është detyra jonë, është detyra e shoqatës sonë, dhe ajo derim sot e ka bërë më së miri. Duke ecur në këtë rrugëtim, ne kemi ruajtur e promovuar trashëgimin tonë kulturore dhe historike. Kemi punuar për të ndërtuar së bashku ura të reja, lidhjet forta. Jemi kujdesur për të mbrojtur identitetin ton unik. Unë nuk njoh ndonjë shoqat tjetër në vendin ton që vazhdon misionin e saj prej 33 vjetësh. Ja morë janë krijuar, kanë vazhduar, po shoqat në Shqipëri 33 vjetë që vazhdon çdo ditë pikërisht për të qenë vend amanetin dhe misionin e saj është vetëm shoqata patriotike, adetare, çamëria. E kjo është një ndër vlerat tonë. Shoqata Çamëria dhe PDU-ja, si vendimi saj, e pjesë e saj, kanë memorizuar gjithçka nëpërmjet qindra aktivitetesh, dhjetra librash, dokumentar, kujtimesh e rrëfenjesh të dëshmitarve, okular, tubime e protesta. Dëshmitë e fundit ne e kemi marrë pikërisht 2 vjet më parë në intervista të gjata të gjithë të mbijetuarve, të cilat do të jenë edhe provë ligjore. Ngritja e varrezave monumentale të Kloqërit, ku prehen 2900 shqiptar Çamërisë, është një memorial, jo vetëm njerëzor, por dhe i kujtesës historike mbi këtë genocid barbar që kërkon drejtësi. Arritja e miratimit të rezolutës për shqiptarët e Çamërisë është një akt politik i rëndësishëm e detyrues për çdo qeveri e politikën shqiptare. Betejat tona për censusin apo për raportin famkeq të Dik Martit në Këshillin e Evropës që kërkonte të njolloste luftën e UÇK-s, e ja ku jemi sot. Në atë sallë kam përmendur një frazë: unë vi nga Çamëria dhe di shumë mirë që shtetet të cilët kanë aftësi shumë të mëdha propagandistike arrin që të përmbysin të vërteta të mëdha. Po unë nuk e mendoja dot kurrë që ato burra e gra, heronj, që morën pushkën dhe luftuan me armë dorë për shirimin e Kosovës, sot ndodhen në Hagë. E në vend të tyre duhet ishin me qindra dhe mijëra kriminal që kanë bërë masakra dhe genocid në Kosovë, ashtu si në Çamëri. Prandaj ne duhet ta mbajmë fort kujtesën historike. Betejat tona, siç thash, për censusin, por për luftën e UÇK-s, cili vendosi që çështja çame, heqja e ligjit luftës, janë pikërisht prioritet mbi ditë Shqipërisë dhe Greqisë. Po besoj që ju kujtohet edhe beteja në për reformën territoriale, për të lënë dhe për të vënë në ekzistencë bashkinë e Çamërisë, dhe kam fjalën për bashkinë e Konisporit. Po besoj që gjithë ju kemi bërë krenar, parësi sa arresa është njerëzore, qindra me qindra qëndrimet forta në seancat parlamentare në parlament, e deri në përkujtimin e 27 qeshorit në parlamentin e Shqipërisë, me dhjetra qëndrime, fjalime, për këdo
që si idiot i dobishëm i Athinës mbyllte veshin kur dëgjonte fjalën çamri. Çdo vit shoqata çamria dhe podjuja organizojnë javën çame, peregrinazhin në klogjerën e Qafbot. Mos numëroj me qindra dalje televizive, intervista, konferenca shtypi. Gjitha këto janë tregus i punës sonë. I thash gjitha këto dhe kam lënë akoma shumë pa thënë, sepse sot është dita. Por edhe për gjitha ta që harrojnë se që kanë grënë brëm, e që me keqdashje në veqitave në këra, në thonë se qarë kënë. Çështja çame që pëshon shumë, nuk është çështje imja. As e podjus, as e shoqatës çamëria, as e jona, po ajo është çështje kombëtare e pazgjidhur e gjithë kombit shqiptar. Është çështje që kërkon kohezion të gjithëve, shoqërisë shqiptare, medias, opinionit publik, partive politike, qeverisë shqiptare, sepse është çështje e gjithë shqiptarëve për një tregë që u sakrifikua, martirizuar që të ngeli kjo Shqipëri politike që kemi sot. Miqtë e mi, po ju drejtohem kështu, si vëllezërit e motrat e mi. Ne nuk kemi marrë për sipër t'ja u sjellim çamrin në shtëpi, si ja u kemi premtuar kur këtë gjë. Por, ne kërkojmë që bashkë ne të kthehemi në shtëpit tona në çamri, aty ku i kemi lënë shtëpit e prindërve tanë, bosh, e që era u përplasë kanatet e dyerve e presin të zonë. Ky është amaneti, kjo është detyra jonë. Prandaj unë për gjithë ata që vazhdojnë, gëlojnë, me sa duket të e kanë vështirë të drejtohen dikujt tjetër, kam një pyetje për t'u bërë. Gjithë këto ne do vazhdojmë dhe i kemi bërë për ditë. Po unë kam një pyetje që ata të gjithë duhet e bëjmë vetes. Çfarë kam bërë unë për çamrinë? Qa kam bërë unë për amanetin e të parve? Qa kam bërë unë për krenarin dhe identitetin tonë? Çfarë kontributi kam dhënë, qoftë edhe me një status në Facebook, me një pjesëmarrje në tubime apo protesta, apo qoftë edhe me një votë një herë në 4 vjetë për PD-un e pastaj hajdi në kërkoni llogari. Kjo është një thirrje për gjithë ju që jeni këtu sot. Le të vazhdojmë punojmë së bashku, të bashkuar në përpjekjet tona për të mbrojtur e promovuar identitetin tonë, trashëgiminë tonë e drejtësinë e çështjes çame. Çdo hap i hedhur përpara është një gur kilometrik në rrugtimin tonë. Duket gur i mundimshëm, fakt, por ai është një gur që t'jep krenari. Është një gur që t'jep dinjitet, sepse ne nuk jemi në këtë botë vetëm për të ngrënë. Nuk jemi në këtë botë vetëm për të dhënë pasuri, se me to nuk është ngopur kush dhe asnjë s'ka marrë gjë me vete. Sot jemi fatkeqësisht, miqtë e mi, në një situatë politike me shumë probleme e shërnaja, që nuk mbarojnë e duket sikur nuk na favorizojnë. E në fakt, kanë zëvënsuar luftën e klasave me luftën politike midis njëri tjetrit. Kur politika duhet të ishte vendi i të urdhve, vendi i të maturve, që debati, arsyeja, marrëveshja duhet të prevalonin mbi gjithçka. E në fakt besoj që e keni parë gjithsesi sa herë që vjen fjala në parlament për çamrin, të gjithë heshtin si fija e barit. Qeveria e parti politike, sa herë që t'ja u përmendësh emrin çamri, sigurisht më ka bërë gjithmonë pushtypje. Asnjëherë nuk e kam kuptuar servilizmin dhe impotencën e kujdo në politikën shqiptare, në gjithë partitë e tjera politike, dhe është zgjedhje e tyre. Po të paktën aty ku janë, në ato parti, të kërkojnë atyre që ta përmendin një herë të vetme çështjen çame. E kam fjalën për gjithë ata që përfituan sa mundën nga podjuja dhe shoqata çamria deri në vitin 2017 dhe pastaj me gjithë postet ikën me vrap sepse podjuja doli në opozit. Nuk del në opozit kur çështja e shqiptarëve të çamrisë.
E kam këtë ngacmim sot, ndoshta edhe të panevojshëm, po kur po vija këtu po shifja dikush, një nga ata që ka dhënë kontribut për shoqatën Çamëria. Edhe doja t'i kujtoja që besoj miqtë e mi, ju që jeni këtu, po edhe më shumë se kaq, e dini besoj që ka edhe tre deputetë të tjerë Çam në parlamentin e Shqipërisë. Madje kanë kërkuar votat pikërisht si përfaqësues të komunitetit në Vlorë, Fier e Tiranë. Besoj që askush nga ju apo nga këta nuk e kërkon atyre ndonjëherë llogari. Po ju çfarë bëni? Në fakt, ne ndjehemi krenar të privilegjuar përgjegjës që gjithmonë i drejtoheni deputetëve të PD-s në parlamentin e Shqipërisë. I drejtoheni PD-s, i drejtoheni shoqatës Çamëria, sepse ne para se të jemi të majtë të djathtë, kemi dalë për drejtësi, për kauzën e shqiptarëve të Çamërisë. Në fakt, kur kam nisur që të merrem me PD-n, ndjeja dhe kishë shumë pak ata që thonin çamp majt. Ishin pak. Në fakt, sot, çuditërisht, kanë ngel pak këto çamp të djathtë. Nuk po i shohim më. Por, unë po ju them që majta e djatha kanë përfaqësuesit e tyre në parlamentin e tyre. Duhet ishin këto parti politike të mëdhaja, që duhet atë qonin për para, e kishin detyrim dhe kanë për zgjidhjen e çështjes çame, sepse kanë shumë më tepër mundësitë. E pse nuk ndodhi kjo? Shoqata Çamëria ju kujtoi që në 2004-ën kur shoqata Çamëria kërkoi që të bëjë një rezolutë në parlamentin e Shqipërisë, jo të Serbisë të Greqisë, të Shqipërisë. Dhe pati një lloj dakordësie, jo vetëm që nuk u miratua për turpin e atij parlamenti, por u rrahën dhe u gjakosën në dyert e parlamentit të Shqipërisë. Ndryshe, kur kishin djemt e tyre në parlament, kur kjo rezolut u miratua. Kjo është arsyeja pse kjo shoqatë krijoi PD-un, pse është arsyeja pse ne nuk do të përfaqësojmë të majtë të djathtë, po do të përfaqësojmë ata që janë çam, që duan Çamërinë, që duan Shqipërinë, që duan Shqipërinë e bashkuar aty ku i ka vënë Zoti. Të nderuar miq, në fakt kërkosh drejtësi për Çamërinë nuk do të thotë që je kundra Greqisë apo kundra dikujt, por do të thotë që të kurosh të shkuarën e dhimbshme për të ndërtuar një të ardhme të përbashkët si fqinj. Po, ne shqiptarët e Çamërisë e duam marrëdhënie të mira me fqinjin tonë jugor, aq më shumë që ne duam që të kthehemi në shtëpinë tona. Por, miqtë e mi, kjo du të kalojë nga heqja e ligjit absurd luftës, që Greqia mban së bashku me gjithë pasojat e saj mbi Shqipërinë. Kjo du të kalojë nga zgjidhja e drejtë në kuadrin e drejtave universale të njeriut, si e drejta e lëvizjes së lirë, pronave, e drejta e jetës, e mos diskriminimit, pra zgjidhja e çështjes së shqiptarëve Çamërisë me dialog. Kjo kalon nga njohja e Kosovës nga ana e Greqisë. Marrëdhëniet e mira, miqtë e mi, nuk mund të kalojnë nga shqiptari gjakprishur Beleri, që si për herë kur bëhet fjala për Shqipërinë, bëjnë bashkë edhe qeverinë greke, edhe politikën greke, edhe opinionin publik grek, edhe median greke. E sot, ju e keni parë, miqtë e mi, që ata kërcënojnë Shqipërinë me veton për integrimin. Ndërkohë që çuditërisht në Shqipëri, dhe për çështje të tilla, si që janë kombi, gjua, flamuri, identiteti, përkatësia, Çamëria, Kosova, Shqipëria, ne nuk jemi bashkë. Madje kalojmë në absurdin që një pjesë e politikës shqiptare, arrin që të kandidojë edhe Belerin, me një rekorde historike që do të rëndiste jo çdo parti politike shqiptare, por çdo shqiptar. E pse
pikërisht unë thashë, ne duam rëdhënet mira. Të zgjidhen të qështë ti kurojmë dhe të ecim për para. Sepse të vesh sot Bejlerin, kandidat në i bashki shqiptare, nuk i bën mirë mardhënë në shqiptare greke. Sepse është vënë aty si kalë troje për nëzit të konflikte. Besoj që nuk i bën mirë asë përfajsimit të minoritetit. Grek, sepse ato kanë unë njohë, bura dhe gra, intelektual shuar, që do t'i përfajsoni shumë mirë me shumë tepër dignitet. Pra ndaj unë po them që a imaginoni miqtë e mi sikur opinioni publik shqiptar, opinioni mediat shqiptare, partitë politike shqiptare, qeveria shqiptare, ne vetë të kishim bërë për çamrin aq sa qeveria greke ka bërë për i copë Bejlerin. Kjo është thirrje që unë kam. Kjo është i gjitha i reflektim që gjithë ne sot duhet bëjmë si shqiptarë. Dhe kjo është që të bësh përpjekje konkrete për të pas marrëdhënie të mira me Greqinë. Sepse të heqësh ligjin e luftës me Shqipërinë, do thotë që mos jesh më në luftë. Para shumë vitesh dilim në për studio net për dijus dhe i tregonim shqiptarve që ore ka një ligj lufte Greqia me Shqipërinë. Një pjesë e madhe i flisi sikur Greqia kishte vu ligjin e luftës me kujdion, me Australinë, jo me Shqipërinë dhe me shqiptarët. Pastaj shumë vite na thonin që shikosa e kanë njoft se ka një traktat miqësie që nuk e di se kur ti shërbeu përveç se hapjes shkollave greke, bërjes varrezave historisë, detet shumë historive të tjera ku Shqipëria ka marrë vetëm vurën apostile. Të gjithë të tjerat unë nuk e di se kush është ky përparim. Pastaj 6 vjet më parë, për herë të parë ministri i jashtëm kocies i Greqisë e pranoi ekzistencën e ligjit të luftës. Madje e quajti një histeri balkanike, edhe një marrëzi historike. E keni vënë se çfarë sa herë që vin oficiar grek në Shqipëri gjithë nivel gjëja parë që thon po thon do ta heqim. Do ta heqim ligjin. Ju çkëdi rradhës tjetër, po vazhdoni çik me këtë agentën tuaj. E pra, kjo do të thotë që të zgjidhësh marrëdhëniet midis dy vendeve. Po të juja do të marr nisma në parlament edhe më shumë se sa kaq. Do të ishte fushat sensibilizimi se si parlamenti i Shqipërisë duhet të kërkojë Greqisë, parlamenti i Greqisë heqë në gjithë luftës. Është absurd appendiks dy vendet NATO-s. Por shumë më gjerë se sa kaq për të adresuar në opinion publik dikush do të thotë që sot po zihet politika dhe spaku ka ngel opozita me probleme e saj, spaku ka ngel opozitari më i mirë. Gjithmonë ne të podiu shoqata çamria, komuniteti çam ka besuar gjithmonë që ne duhet fillojmë të merremi, me ato që na bashkojnë si shqiptarë, të merremi me përkatësinë tonë, historinë tonë, që përcakton dhe të ardhmen tonë, me kulturën, të merremi me gjuhën që na përbashkon, me flamurin, me kombin, me adheun. Janë gjithë ato që ne na japim përkatësi. Janë gjithë ata që shqiptarët dhe Shqipërinë i bën një shoqëri solidare. E që të bësh një shoqëri solidare do të thotë që të jetë një shoqëri e organizuar. E sigurisht ne do ta fillojmë këtu, që nga edukimi edhe në shkolla. Sepse ne nuk mund të jemi vendi që importojmë 1.2 milion, 1.2 miliard çdo vit mavra ushqimore në një vend begat dhe eksportojmë 1.3 milion shqiptarë, vëllezërit dhe motrat tona. Edhe kjo do të thotë që ti kthehesh patriotizmit pragmatist shqiptar. Se ne nuk mundet dot që të zhvillohemi si komb, si biznes, si ekonomi, si shoqëri, duke parë Shqipërinë dhe Kosovën si dy feude të politikës përkatëse. Por ne, si që kemi përsëritur me kohë, duhet bëjmë gjithçka që të akselerojmë energjitë tona në ekonominë rreth parë. Shifni ku është Kosova, me zihen për ditë me Serbinë ata që e drejtojnë, po ndërkohë është importuesi më i madh Kosovë. Ky ne duhet i kthehemi asaj që është që na bashkon. Ne duhet i kthehemi një filozofie që kufit tan, të paktën në histori, kulturë, biznes, në ekonomi, ti bëjmë inexistent. Dhe kjo është pikërisht detyra jonë që të shtyjmë përpara. Duhet ta mbyll fjalën time. Duhet të kujtoj që shoqata çamria dhe PDU-ja kanë nisur prej kohësh
organizimin e aktiviteteve për përkujtuar 80 vjetorin e masakrave dhe genocidit mbi shqiptarët e Çamrisë. Por ky vit do të jetë një vit totalisht ndryshe. Nuk do të thjesht vetëm një javë çame, por që nga sot e në 5 muajt e ardhshëm në vazhdim, ne do bëjmë aktivitete vazhdimisht në çdo muaj, çdo javë, në mënyrë që vitaliteti dhe krenaria e qenit çam të tregojmë që është virtyti jonë. Prandaj, unë uftoj të gjithë që të bashkohemi tek shoqata çamëria në çdo qytet ku ne dhe ju së bashku do organizojmë aktivitete për këtë datë e cila është e shenjtë dhe e dhimbshme për ne. Sepse sot, miqtë mi, është dita për të reflektuar dhe për të shikuar përpara. Ne dim se sfidat vazhdojnë, por në këto 80 vite ne kemi treguar se duke majtë shoqi-shoqin sup, bashkëpunimi dhe përkushtimi ynë janë vetmet mjete të fuqishme për të triumfuar mbi çdo sfidë. Sepse ne duhet vazhdojnë punojmë së bashku se çamërisë ja kemi borxh. Rrofë Çamëria, rrofë Kosova, rrofë Shqipëria e bashkuar. Ju faleminderit. Me amanetin e babait. Me çfarë? Me... Ndoqëm kështu kryetarin e PDI-s Shpërtimi Drizi në fjalën e tij në 33 vjetorin e shoqatës patriotike Çamëria. Informacionet të fundit të cilat vinë për redaksin e abcnews kanë të bëjnë pikërisht me ndalimin e kreut të dhomës avokatisë në Korç, Arben Lena, i cili është ndaluar nga SPAK në dyshimet për korrupsion në vlerën 5.000 euro. Kjo është një informacion i fundit në lidhje me kreun e dhomës avokatisë Korç, Arben Lena, i cili është ndaluar nga SPAK, i akuzuar, dyshohet për korrupsion në vlerën 5.000 euro. Dhe me këtë informacion të fundit, kemi ardhur në përfundim të edicionit të mesditës. Ju rikujtoj se mund na gjeni në website-in tonë, abcnews.al, gjithashtu ju ftoj të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim.